Dhe ta fryhet një në thaj, veç e më shef, edhe fryhet në i këshyrë, kështë që ka e rotë, e ti bje shkomë. Ti bje në krykte, e të kanë dhu. Edhe ata i vrajti, kur një tjetër, 27 pluma ja ka japë. Po i slartë, ja dhe. Kur urdhu ky shkomë si i ka asiqën, a ja ka dhënë tani 27 pluma. Edhe qa kanë bonë, edhe i kanë thonë familjes tanë, heshni ju për dënat, e kanë marrë qa me bojnë sile, sile, kanë pas një bunar, nora, e kishin pas qu 6 muaj në bunare. 6 muaj, ku met, e, dikur e gjetëm. Se edhe në 16 prill e kanë vra babën. Në 16, në 16 7 qershor e kanë vra Mentorin. Dëtë, vetëm 2 muaj nërmjet. Po dhe Mentorit një Edhe Mentorin e kanë vra, nëse se dullën fillim atje. E kanë vra, kanë gjunë bunar dhe kës ka net gjitha të ditë. Ka net vetëm një ditë e një natë. Pa të kujtuat ai moment se është moment i vështirë në Laoqe, po, po a kujtuat momenti qysh kur e ke nxjerrë ti atë qysh? Ai. U që herët këthy me 12 e na morën në Drenas ka na nejt, erdhën, po edhe një nusë e ka na pas feju. Qa ditë ka pas më martua? Po, qa ditë. E ka na pas feju, po, kur shkum, erë me na morë djallin Drenas, edhe na, me një traktor na kish pas metë, se kishin pas kozë të tjera të krejt. E orë dhe kanë marrën, na ka marrë ne edhe u dalë baba ja soj qikës. Tha, qika e më, tha, për po dhe ty, tha, a pi merë një sëd. Unë e tha, shiho, më qëfar, se qka dim, qka ja jem të kalta, kem kërrima, qka për di, unë, thash. Ju, thash, sëd, thash, për mas 2-3 dite, thash, e bojmë i halë dhe vim. Ku shumë dhe shpia që më po kejtë shkëm, vetëm një dhomë në ka metën me një së pluq, aja të shkallë, se shpia kejtë për tuke. E na hi e ka në fshin e kejtë, po qatë në mëngjes, u që e thërën ushtria. Hajde, thuj me në se po shkojmë për ngritën flamurin. Dhe që e djallë dhe hangë dhe buk ja lanë gjysash. O si ushtar, tha, libe dhe të njëhet buk. Unë, thash se, të ta disha se s'këjën ma. E kanë marrë e në shkujën bo bashkë me atë ushtri, edhe kanë të u shliru Kijeva. Jenë nisë e shku dhe një bre Kijev se aj Kijev u konë si zëna ma e shtira për ushtarë. Se në lukë u konë atje, po tani u dëkshin ushtria ka përdjegjën. Edhe që e djali shkon me ngrit flamurin, po këtë qëtë si u konë trem, guzimtar, unë thot kam e hi para krejtve. Deka ka ngrej. Edhe merë edhe një ushtar që aty e kanë pasën tunin, shkujnë me shta dy dhe 10 vetë rrinë, për mrapa rrinë, ma ka dalë ata ecën, po kur e kanë po shkitjen, kanë vendosën një shpi tre katre, kur e kanë po sen si kanë ba hiq. Dhe ju shku ju ka hinë dhe aty. Kur u shku bara barë me shpia, ta kanë gjuhë pe atje e kanë plagus, ka me ndore në të nanë, ky këcen edhe shkon në një shpi pa bo meremet, dikur se e ka marru. E kish pas shkry ma incën të nanë të lidhë vërët. Lidhë to, lidhë komen e dorën, se tani kur erdhë, kufuma na e kontrolloj keni, e kontrolloj, sa pluma e ka marrën. Kur edhe ta manile, u hi djali aty, asisha, po s'ka pas shumë, nuk ka pas shumë bumet e qape keni latë e shpia. Se nëse ditëm kështë u shliru veni. E, ka që djali aty sa ka mujtë, një, po Allah e pej njava dhe i kanë katër aty, na veç hajde ikum i thejsha burrit, ama dhe ikum e të këthy, u këthy lufta pet, po që pa shliru një? Aj krejt, po mu Zoti ma kalzej si është aj. Se unë e qiti qatë diserë për Drenas, e qiti një vetër, me pushkëm atë lezë, edhe unë janë gjësha, sa herë qitë ke kë, unë e disha si, se veshim kalzej këtë si është arma e ti. E, sa herë gjyshin, shki gjyshin e përkolje me, kejtu, i thejshin qeremindit në knejtë, ku ku zëtë ku shon në Që aty është vra Mentori, apo? Që aty e kanë vra. E mandej qysh e kanë gjujtë në bunar? Tani, s'e ka pas bunarin larg, e ka pasë në qatë një 10 metra. Pas qatë shpinë si kanë nejtë ata, e kanë po. pasë bunarin përpara. Po. E kanë nge këtë tjetrën anë, e nuk kanë gjumë u nalë lufta. Është vallahi, tash, u shyqyr u nalë, a një se në unë, qa dike që po bon të tje? Tha se u nalë që tash, tash. A dhe e këshin pas vra. E kanë marrë, e jenë shku, se kur e kanë pasë se s'po qet, jenë shku kanë lypë ku met, se për e kanë edhe një bunar e kjenë të shtë si blun, po, po, po. a ne kanë gjue në një qendër të të krejt e kanë rretheku, edhe e kanë marrën e kanë gjue në bunar. Po ata e kanë kapë, e kanë ngre zhag, edhe pikat e gjakët, si, si i kishin pas ra, ky kur u dalë me këqyrë, me këqyrë i ka ra plumi këte. Ja ka qorru me sy, e ja ka qorru, ja ka thy këtë hunën, e i ka dalë këninaj, gjaki edhe me qata gjak e kishin pas lonën, desi u det. E kanë marrë, e kanë ngre, e kanë çunën, e kanë pushkën me telizin, ja kishin marrë. Ato e kanë gju në nëpër qata gjak, ky kunati jem e ka gjetë me ushtri. Kur e kanë çu te bunari, se djali ka 2 metra i, i mm. madhë, tu e çu me gju në bunar me kryt teposhtë, e kanë po se e ka bo rrethin me gjak, mrenshëm atë. Kanë thonë që të mundet me kokë, se s'e kanë marrë me veti. E morën këta ky kunati jem, e merr një pasqyrë e gjallë dikun që aty. E ja kthe bunarit dhe qe kjo. Se qysh e kanë nxjerrë, se qysh e kanë bo. Unë e hiqe me shku atje, po s'mujsha, se unë e di që një për, për gjallë, se unë e di të se është po, liru. Po. Edhe e kanë marrë atë djalë e kanë nxjerrë, ata e din qysh e kanë nxjerrë, e kanë prunë, ne kurrfarë haberi s'na kanë dhanë. Kur e ke marrë vesh ti nëna Ujë? Unë e kom marrë, ata kishin pas vra, si ditën e çlirimit, e kanë vra, po na thësha po rrëmbe me, unë të prit për bukë, mm. për bukë. Kur ata ushtria tjerë jenë kthy, edhe jenë kthy, ai u met aty, atë tjetrin atë ushtarën s'e kanë prej keq, Sa ju kokë së tesha civile, po ky ka i veshën do tesha se ja kum prej unë. Mm. Edhe ai kthehet në shpi, edhe këta tjerë kthehen në shpi, edhe del që kjo e kum një çikë e kum pasën si ka punu në komunën Malishevës, po. U ka zgjutë shumë, edhe i kom thanë del për çika, më tha që ku i ki vllanë. A po bënon po dal. Ku shkon çika poshtë, ishe ushtrinë, asnjë s'bojnë za. Thotë, ku e kam vllanë, thotë, do s'kanë mujtë me folë, do kanë folë, do.